Dobro je to bilo, udarac i gol. Odličan korner. I odlična egzekucija. Hajduk tako dolazi do smanjenja ovog vodstva. Nije uspio izneti loptu, ukrao mu je Tino Blaž Lauš i odmah podvalio asistenciju za Blair Tatolaja koji mirno pogađa pored Renata Josipovića za 1-0. Hajdukov pritisak u potpunosti se isplatio, Dinamo 2 gotovo da nije izbijeno, dobro je to smirio Tolaj. Uspio je proći Brnić, šansa je Tolaj i gol! Odlično je prošao Brnić po lijevoj strani. Škaričić. Tolaj ulazi, ulazi u šesnesterac. Prošao još jedan ubačaj, dobra intervencija. Gledi Mići. Tolaj tovább. Megint Tolaj. Nem engedi magát eltolni Tolaj. Vjen gol i katër të ndërruar shikuesi realizuar nga Blair Tatolaj. Arjen po shohim golin e shënuar nga Blair Tatolaj. Milirod vjen arkimi i tij në shtyllën e dytë Blair Tatolaj. 2-0 Prishtina. Minuta e 88 të ndeshjes. Arrin të realizoj Blair Tatolaj. Sigur se në ndeshën e parë, edhe tani është gol shënues numri 21. Gol. Tu është momenti. Arkimi nga Lorik Bushnjaku për Blair Tatolaj. I cili realizon golin e dytë sezonal për Prishtinën dhe të dy golat ndaj Feroniklit. Pozicionim i mirë, nuk pati asë këndrat. Tatolaj. Arriti të shënën të gol këndër Ferë Nikelit, jam regaluar. Ja rasje për të shënën edhe një atrakcionën nga futbolistët në fush. Tatolaj. Super debërdimi ti, pasimit e Mankenda. Shënën i ta të Prishtinës me shpejtësi afro në zonë, Mankenda. Kjo është pasimi mirë, Krasniqi e këthen, Konditja, kërkohet penalti, është 12 metra që për Prishtinën. Shojmë edhe njerë, goditja e Tatolaj, topi përshkonte në port. Nuk e që ka gjatër dorën. Shikon edhe njerë, këtu do të vrejet më mirë. Shumë një tartë të Prishtinës janë në zonë. Mësi për gojnë e dytë. Goditja është e fort. 2-1 arrin të realizoj Sadam Sulej në debutim për Prishtinën. Realizoj 25 vjeçari Ganez. Çfarë rikthimi bardhë dhe kalterve. Pa kaluar 2 minuta në extra time arrin të realizojnë. Dhe përmbyllëshin rezultatë. Shohin tani këtë goditje nga Tola i shtylla. Oto gjon nga plani i dytë, a kemi gol po. Por ishte pozicion jashtë loje. Tola i pasimi para, pa tiri, provon të futet në zonë, Kreshnik pa tiri, Pretenea. Arkimi ti drejt zonës, shohin tani mundësia, Pretenea Golici. Rasti par në këtë pjesë të dytit akon. Tola i mirë liro, gjithë një Tola i pasimi në zonë. Dhe goli i tretë për Malishevën. Kusha kishtë e pritur që dy gola do t'i realizon të mes fushori. Alush Gavaza, 27 vjeqari me dy gola të ti për 1-3 dhe për ta nokautuar në base trepqë. Tatolaj, një këndu një me shalen, Tatolaj, arkimi ti, ullët, goditja! Alban Shilova me super përfundim dhe ati aksioni. Goli i tretë në të kampionat për Alban Shilova, 1-0. Rastin e dytë që krijoi Zot Malisheva arrin që të realizoj perfekt. Pasimi për para, drejt fiton Ajdarit është mjaft i mirë, 2 kundër 2. Tatolaj është në zonë, Blair Tatolaj, goditja e pret Muaxhiri. Tatolaj, mjaft mirë, dëmërton Tatolaj, ka hapësira, Tatolaj gjithë një për para, Tatolaj edhe më tutje gjuan, është e plakë është kjo goditje, Shilova, Shilova, shtylla! Vjen Oliver nga plani, 2, 1-1, para Zot Malisheva. Në aksionin e tyre të parë të mirë, gjithçka shkoi pas depërtimit të Tatolajt në krahun e djathtë. Dhe Oliver i gëzoti golit duke puthur edhe stemën e...
Tolaj, i mirë pasimi fiton Ajdari, mundësia për golin e 6, Ajdari galon portierin, Ajdari shënën 6-0 Malisheva, për golin nuk vlen, është pozitja shloje. E shohem vendimin e varit, pikërisht Elistano Manga e mbajti në loje Ajdarin. E shikoni se sa dhjesht shënën, si në stërvitje. Djalë Bler Tolaj, pasimi për Mustafën, mundësia për golin e 7, pret Rexhepi. Gavazaj. I gjatë pasimi ti, nuk besoj se pati ofsaj, Tolaj e ka mundësin, Bler Tolaj, goditja ti, pret Rexhepi, edhe njerë Tolaj mundësia tani. Hasana e ndalë topi në vi, pati dy bashkëlojtarë në zonë, u tregua egoist, por nuk ja doli dhe të shënoj. Shënë ndërkohë edhe njerë momentin, Sobovales, driblon Sobovale, këthen topin drejtë zonës, mundësia dhe goli. Vetëm sekunda, 18 dhe shënën, skuadra Malishevës, qfar starti? Bler Tolaj ka gjetur golin. Tani Feriza i qohem. Në pamje të përsëritur, një knockdown qysh herët në këtë balavaqim. Starti vrullë shumë i Malishevës. Matej Tolaj, depërton të si, dhimi topit në zonë. Qka ka humbur tani Sobo Vale e pa besueshme. Tolaj fantastik për Velijun. Veliu brenda zonës, asistimi ti dhe përfundon topin në rrit. Realizon tani edhe Alban Shilova, pa rezultatin 3-0. Edhe Shilova në stilin e Ronaldos. Ndjek hapat e bashkëtarit të ti, Roland Sobovale. Kemi lartë për sëri, kemi gol dhe Malishev. Radhe në listën e realizuesve inkuadrohet edhe Behar Maliqi. Gjithçka shkon vrapsh për Trepçën 89. Tolaj me atë mirë të kombinime, Bler Tolaj avancon. Tolaj 3-0 Malisheva, rrin shënoj Bler Tolaj. Mira rildirohet Bler Tolaj. Esh antuari Prishtinës dhe Hajdukut Splitit. Ikën mbrojtës të Çerkinit atë. Nema prekërshaja. Tolaj. Tolaj ide u dribling. Tolaj fantastičan pogodak.